10 persona ka shoqëruar dhe marrë në pyetje policia në lidhje me vrasjen e Entian Nikulajt, mbrëmjen e së shtunës në hyrje të Lezhës, por më pas i ka lënë të lirë pas marrjes së dëshmive të tyre. Gjakmarrja dhe konfliktet e vetë viktimës janë dy pista që po heton policia. Në vend ngjarje u gjetën 25 gëzhoja automatiku, ndërsa mjeti dhe dy armët e krimit u gjetën të djegura në rrugën e Rinasit, rreth një orë më vonë. Kamerat e sigurisë kanë konstatuar se automjeti ku udhtonte viktima ishte ndjekur më një herë sa po 40 vjeçari Nikulaj kishte dal nga një lokal në Superstrad, ndërsa në hyrje të Lezhës, autorët i qelluan nga mbrapa. Pasi mjeti i viktimës ka ndaluar, ndaj tij është qelluar edhe në pjesën anësore. Plumbat e kanë kapur atë në shpinë dhe pjesën anësore të trupit, duke i shkaktuar plagë fatale që i morën jetën. Policia po kontrollon edhe kamerat e sigurisë lokalit ku kishte qëndruar Entian Nikulaj, për të parë nëse ka patur informator për lëvizit e ti. E po kështu, po shikoni dhe kamerat të tjera që mund të hedhin dritë, mbi lëvizit e autorve që dyshojt se ishin tre. Me njëherë pas i kanë qëlluar automjetin ku udhëtonte 40-vjeçari Nikulaj, autorët kanë kthyr makinën për t'ju drejtuar Rinasit, ku edhe kanë ndjekur mjetin së bashku me armët e krimit. Në këto hetimi janë përfshirë dhe ekspertë kriminalistikës që kanë bërritur nga drejturia e përgjithshme e policisë, por deri më tani, nuk është bërë i mundur identifikimi i autorëve, ndërsa janë shumë pamje filmike që po analizohen prej tyre. Entian Nikulaj është kushëri i parë me biznesmenin e vrarë 8 muaj më herët, Ardian Nikulaj. Që nga viti 1996, fisi Nikulaj ka një konflikt të hapur me fisin Lekstakaj. Vetëm gjatë këtij viti, tre persona kanë mbetur të vdekur si pasojë atentateve mes dy palëve.